Autoritetet italiane kanë vendosur të dëbojnë shtetasin shqiptar Albane Lezi. Vendimi erdhi pasi gjykata italiane liroi 38 vjeçarin e arrestuar pa kohë më parë në Shqipëri dhe i ekstraduar në Itali me akuzën si rekrutues i luftëtarëve të rinë në ushtrinë e Shtetit Islamik. Gjykata italiane ka hedhur poshtë akuzën e prokurorisë duke pranuar rekursin e avokatit mbrojtës të Albane Lezit dhe lënien në gjendje të lirë të klientit të tij nga burgu i Kanton Mombello i qytetit të Breshës, ku mbahej izoluar që prej momentit të ekstradimit. Ka munges provash reale të aftësisë Albane Lezit në vendosjen e raporteve me ISIS për të garantuar një rekrutim të vërtetë të luftëtarëve të rinj të Shtetit Islamik drejt Sirisë, thuhet në vendimin e gjykatës italiane. Një muaj më parë, shqiptari 38 vjeçar nga Rashbulli i Kavajës u ekstradua nga Shqipëria drejt Italisë me vendim të prokurorisë italiane dhe të prokurorit Leonardo Testi nën akuzën e terrorizmit në kuadër të operacionit Balkan Connection. Ky operacion i policisë italiane çoi në arrestimin e Albane Lezit në Shqipëri më 25 mars të 2015-s dhe nipi të tij Elvise Lezi në Torino të Italisë. Albane Lezi ashtu edhe nipi i tij Elvise Lezi janë tashmë në qendje të lirë me vendim të marrë nga drejtësia italiane.